Majoranca në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar, nën urdhrat e Edi Ramës, ka miratuar javën që kaloi këtë kontratë shumë të dyshimt me vlerë 8.8 milion euro. Kontrata e cila i është paraqitur Këshillit Drejtues që në muajin gusht të vitit 2015, paracakton si fituse kompaninë Ideatel, një firmë afërt me ministra, me deputet të majorancës aktuale. Me gjithë debatet dhe shumë kundërshtimet në Këshill, dhe me kërkesën e shumë e shumë antarve për organizimin e një tenderit hapur, një tenderi konkurues, apo edhe për kualifikimin e vetë stafit radiotelevizionit shqiptar për ta realizuar ata mirëmbajtje në rrjetet digital, e cila do t'i kishte kursyer shqiptarve miliona euro, gjithçka ka qenë kotë. Edi Rama kishte vendosur t'ia jepte, më saktë të ndante me klientin e ti, jo më pak se sa 8.8 milion euro. 8.8 milion euro, paratë shqiptarve do t'i jepen për këtë kompani, dhe pse rrjeti digital ende nuk është ndërtuar.